Përshëndetje, superheronj. A e dini se kur jemi në rrugë duhet të jemi shumë, por shumë të kujdesshëm? E dini pse? Sepse në trafik ka shumë, shumë pjesëmarrës dhe të gjithë duhet të shihemi. Tani do t'ju tregojmë se si. Gjithmonë, por absolutisht gjithmonë, shikoni të gjitha automjetet që vijnë. Është e rëndësishme që jo vetëm t'i shohësh ato, por dhe shoferit të të shohë ty. Si do ta dish që të kam parë? Mundohesh ta shikosh shoferin direkt në sy. Nëse të kthen me shikim, kjo është super. Kjo do të thotë të ka parë dhe e di që je aty. Kështu mund të tregosh ngadalë qëllimin tënd. Mbani mend, kurrë mos vraponi në rrugë. Automjetet janë shumë më të shpejta nga se mendoni. Jini të sigurt, shiko dhe bëhu i parë.